Llogaritë e rreme në rrjetet sociale që besohet se janë krijuar në Rusi nuk ishin aktive në pjesën më të madhe të vitit, thot eksperti i zbulimit Brian Liston. Kjo ndryshoi në gusht ndërsa po afroheshin zgjedhjet për Kongres. We saw these accounts beginning to spin up. Pam se këto llogari filluan të aktivizohen duke postuar për mashtrime zgjedhore, ose se zgjedhjet ishin të vjedhura dhe se demokratët do të përpiqen të manipulojnë zgjedhjet, thot zoti Liston. Ai është pjesë e një rrjeti të përbërë nga studiues, ekspertë të sigurisë kibernetike, agjenci qeveritare dhe të tjerë, që përcjellin rrjetet sociale, faqet e internetit, mediat shtetërore dhe njoftimet e organeve ligjzbatuese për të zhurmuar fushatat e koordinuara të keq informimit nga kundërshtarët e Shteteve të Bashkuara si Rusia, Kina dhe Irani. Faqet e lajmeve të rreme nga organizata të lidhura me qeveritë e këtyre vendeve përhapin njoftime përçarëse për Amerikën, të cilat më pas shpërndahen nga persona të rrem në rrjetet sociale që pretendojnë se janë amerikanë. Qëllimi i Rusisë është përçarja dhe bindja e amerikanëve se sistemi i votimit nuk është i besueshëm, thot zoti Liston. Sipas tij, operatorët kinezë vënë në dukje postimet e shumta mbi integritetin e zgjedhjeve, si dëshmi se demokracia amerikane është jo funksionale. As much as they talk about, edhe pse flasin për manipulime dhe vjedhje votash, un jam i shqetësuar se ndoshta këto llogari aktivizohen në ditën e zgjedhjeve për të nxitur dhunë ose friksim të punonjësve elektoral në qendrat e votimit, thot zoti Liston. Në shtetin Jug Perëndimor të Arizonës, votuesi Dylan Murphy shprehet i shqetësuar për pasojat që keq informimi në internet mund të ketë në botën reale. My concern is that shqetësimi im është se persona të huaj mund të përhapin dezinformata dhe teori konspirative përmes rrjeteve sociale, duke përçar amerikanët në atë shkallë sa të tejkalojnë rrjetet sociale. Pasojat e këtyre teorive konspirative janë bërë më të dukshme kohët e fundit. Kemi njerëz që vinë të armatosur në qendrat e votimit në Arizonë, thot ai. Arizona është mes shteteve që ngriti dyshime mbi rezultatet e zgjedhjeve presidenciale para 2 vitesh. Rinumrimi i kërkuar nga republikanët në qarkun Maricopa konfirmoi përfundimisht fitoren e Joe Bidenit. Shumë mbështetës të Donald Trumpit vazhdojnë të thonë se zgjedhjet u vodhën, mes tyre edhe kandidatja republikane e Arizonës për guvernatore Carrie Lake. Zyrtarët elektoral në qarkun Maricopa thonë se makineritë e votimit nuk janë të lidhura në internet dhe transmetojnë drejt për drejt procesin zgjedhor dhe numrimin e fletë votimeve. In addition to physical security, we also përveç sigurimit fizik, ne kemi edhe siguri shtesë në qendrat e votimit tek bordet dypartijake, vëzhguesit e partive politike dhe gjatë gjithë procesit, që të sigurohemi se çdo flet votim është llogaritur dhe që të numërohen vetëm votat e vlefshme, thot Megan Gilbertson nga departamenti i zgjedhjeve në qarkun Maricopa. Votuesja Miriam Mitchell thot se këto zgjedhje nuk janë të rëndësishme vetëm për të ardhmen e Kongresit. Sometimes we win, sometimes we lose. Ndonjëherë fitojmë, ndonjëherë humbasim. Kur humbasim, urojmë që të kishim fituar, por gjithsesi respektojmë proceset demokratike. Ne dorëzojmë pishtarin, siç edhe duhet të bëjmë. Kjo është e mrekullueshme në Amerikë. Ky është procesi ynë demokratik. Duhet ta ruajmë atë, thot ajo. Në Arizona tashmë kanë filluar votimet e hershme.